Një 30 vjeçar ka mbetur I plagosur me mjet prerostik në rrethana ende të paqarta pas ditën e kësaj të njëjtej në Shëngjin. Ngjarja ka ndodhur rreth orës 16:30 në rrugën e Kunës, ku I plagosur ka mbetur shtetasi Renato Leka, rreth 30 vjeç. Pas incidentit, ai është transportuar për ndihmë mjekësore në urgjencën e Spitalit Rajonal të Lezhës, ku ka marrë trajtimin e nevojshëm. Burime spitalore bën me dije se 30 vjeçari ka pësuar një plag në dorë dhe fatmirësisht ndodhet jashtë rrezikut për jetën. Menjëherë pas marrjes së njoftimit, në vend ngjarje kanë bërritur shërbimet e policisë, të cilat kanë nisur veprimet hetimore për zbardhjen e plotë të rrethanave dhe identifikimin e autorit. Sipas të dhënave paraprake, dyshohet se plagosja ka ndodhur pas një konflikti të qastit për motive ende të paqarta. Deri tani, autori nuk është identifikuar, ndërsa policia vjon kontrollet dhe grumbullimin e provave për lokalizimin e tij. Grupi hetimor pritet të marrë dëshminë e 30 vjeçarit të plagosur, sapo gjendja e tij shëndetësore ta lejojë. Paralelisht, hetuesit po administrojnë pamjet e kamerave të sigurisë së bizneseve në zonë, të cilat pritet të ndihmojnë në zbardhjen e dinamikës së ngjarjes dhe identifikimin e autorit.